Ne jemi në një vënd ku kryeministri thotë që ne kemi shtetë. Po. Në të vërtet, ne jemi një vënd pa shtetë. Sepse shteti kur formohet ka disa institucione. Vini re, po të meni piramidën e institucioneve në kuptimin ligjor. Po. Në kuptimin ligjor. Po. Institucionet janë inexistente. Mjafton të shikoni enët e gjyqësorit, enët. Do me them figurativisht. Enët e gjyqësorit manka, më ngojnë. Mjafton të shikoni struktura të tjera që përbëjnë institucionet. Më ngojnë. Ne jemi në një amulli ku institucionale. Institucionale, cila është produkt të të meshëm social. Jemi në një situatë ku pandemia nuk menaxhohet, vetë thonë, nuk e se e themi ne. Jo, jo, qartë, ka dalë jashtë kontrollit. Ne jemi në një moment ku qytetarët për të drejtën nuk kanë kujt i drejtohen. Në fakt, unë për këtë gjë, zoti Aziza, e pyeta edhe zotin Bianku, ish antarin shqiptar në gjykatën e Strasburgut, nuk mund të ishte prezent për lidhje direkte, më çoi një tekst të shkurtër në cilin thon, po e citoj: "Për mua, jo vetëm është e papjekur të bësh ndryshime kushtetuese në mungesë të gjykatës mbi një çështje substanciale si zgjedhjet, por ne nuk kemi arritur as aty që konsiderohet si momenti kushtetues, si do të thotë, kohë, konsultime edhe me ekspert, me opinionin publik, pjesëmarrje, analizë, debate mbi ndryshimet kushtetuese." Atëherë unë shtyj këtë lloj arsyetimi. Po. Më thoni cilat ndryshime kushtetuese? Aha. Sot nga 2008-a, po, janë bërë me konsultime publike. Kjo është e vonuar që thot Bianku. Bianku e thot mbasi nuk është më antar i gjykatës Strasburgut. Po. Më thoni nga 2008-a, kur janë bërë konsultime qytetare? Lemë këto i gjeshtë që thonë organizata jo fitimprurëse e tjera, dalin me 10 veta, tjera duan këtë lloj reforme. Unë po them, kur janë bërë konsultime qytetare, ku ka marrë pjesë ekspertë në ndryshime kushtetuese, a do bëhen, tani marrin pamjen tjetër. Në kohë çmendurish, ka të çmendur që edhe i bëjnë, pa dyshim. Diskutimi që bëhet sot në kuvend, më falin që po flasë më tepër, diskutimi që bëhet sot në kuvend, me sa shohë unë i mungojnë tre momente themelore. E para, transparenca. Po? Më thoni, sa qytetarët njëhen me ndryshimet ligjore për shkak të marrëveshjes pesëqeshorit? Po, unë njohë t'ju, unë jam dakord që... Jo, kemi mangësi, ne që jemi gazetar... E dyta. Dhe merrem çdo ditë këtë gjë. Sot, të më fali, o Erti, se është do gjanë dënë juristët në të mirë dhe zoti Muarem, sot, edhe kësaj dite, më thoni, cilat janë ndryshimet të perifrazuara, themon, të perifrazuara, do më thonë, fjala ligjore, teksti ligjor, për ndryshimet që propozon majoransa dhe për ndryshimet që propozon opozita. Dini gjeju? Tu do thotë, tu nuk ka lidhje fare me votën e qytetarëve, tu nuk ka lidhje fare me drejtën.